Publikimet e një dite më parë nga gazeta gjermane Bild të 6 shpërgjimeve të prokurorisë, pjesë e dosjes 339, kanë nxitur edhe reagimin e demokratëve dursar. Nga Celia Blu, kreu i degës së kësaj force politike në qytetin bregdetar, Ferdinand Xhaferaj, ka dhënë një konferencë për shtyp. Gjatë deklaratës së tij, ai theksoi se kjo histori skandali është pafund, mbart krye skandalin e mosdorëheqjes së Ramës. Krimi është brenda shtetit, krimi ka kapur shtetin, krimi po përdor shtetin. Kjo histori skandali është pafund, mbart brenda vetes krye skandalin, i cili është indiferenca Ramës, i cili është mosdorëheqja e Ramës. Kur kemi parë në Europë që për probleme shumë të thjeshta, thjesht për mos përmbushje detyrimesh elektorale, kryeministra kanë dhënë dorëheqjen. Këto ngjarje na tregojnë me zë, na tregojnë shumë qartë se si është rënuar demokracia, se si shteti ka marrë fytyrën e krimit. Dhe Rama kërkon ta mbyllë këtë histori thjesht me disa mos kandidime. Por gjermanët, dhe kur themi gjermanët, themi Perëndimi, vendosën t'i bëjnë publike këto përgjime. Çfarë do të thotë këto? Kjo. Me këtë vendim të gjermanëve, ata duan t'i thonë shqiptarëve se ne jo vetëm i kemi vendosur notën kësaj qeverie, por kemi vendosur që notën ta bëjmë publike. Duke ju përgjigjur interesit të gazetarëve, numri 1 i demokratëve dursak nënvizoi se sot problem për Shqipërinë nuk është nxjerrja e sekretit shtetëror nga zyrat e shtetit. Sot problem për Shqipërinë është nxjerrja e krimit nga zyrat e shtetit. Partia Demokratike ka kërkuar qeveri tranzitore, sepse kjo qeveri, që është shkaku i problemit, nuk mund të jetë zgjidhja e tij. Kreu i Partisë Demokratike në Durrës deklaroi se kushti kryesor për të tetë kaluar krizën është krijimi i një qeverie tranzitore, pasi aktualja është shkaku i problemit. Për këtë arsye, nuk mund të shërbej as pak si zgjidhje për situatën ku ndodhet vendi. Prandaj, Partia Demokratike kërkon qeveri tranzitore, përfundoi Xhaferaj.